Kandidati socialist për bashkinë e Pogradecit, Ilir Xhakolli, shpalosi projektin historik për dy zona të qytetit, Toplecin dhe Naim Frashërin. Gjatë takimit me banorët e lagjes 3, Xhakolli tha se dy zonat historike do I shtohen gjerdanit turistik të Pogradecit, si destinacione të reja dhe mjaft tërheqëse për turistët, ndërsa premtoi zërim të taksave për bizneset artizane deri në rimëkëmbjen ekonomike të tyre. Është një investim I KFV-së gjermane dhe normalisht ata Vonojnë, po ato që I bëjnë shumë të bukura se të gjitha të tjera. Kështu që të jeni sigurt që ky projekt do jetë një projekt shumë I bukur për dyja lagjet, jo vetëm për këtë, po edhe për rrugën Naim Frashëri. Pra do dalë një projekt që do bëhet një pikë atraktive për gjithë turistët e vendit dhe të huaj. Ne do vazhdojmë që në këtë lagje të ketë shtëpi muze të Lazgushit, të Mitrushit që nuk e përmendëm. Shkollën e dytë Shqipe, një shtëpi etnografike, numri 2 është Partia Socialiste, numri 2 është kandidati I saj që jam unë. Kandidati socialist Ilir Xhakolli, I shoqëruar dhe nga deputetja Olta Gjaçka, theksoi se zbatimi I projektit është çështje kohe.